Chipul sinderuar i mësërisht së bashku me këtë trajtestër, jemi me nivelin B1-1 me studimin e fjalëve të reja, shpjegimin e tyre dhe memorizimin e tyre. Fillimisht do të ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serinë tuaj të re, Willkommen zurück zu Ihrer neuen Serie. Dhe ja ku jemi me këtë trajtë të re të memorizimit të fjalëve të reja. Konkretisht do të kemi në pjesën e poshtme pikërisht fjalën dhe në pjesën e sipërme shpjegimin e saj në gjermanisht, pra do të jetë veçori e këtij niveli që do të marrim në shpjegimin e fjalës në gjermanisht. Atëherë dëgjoj fillimisht fjalën. Sich küssen. Sich küssen. Shikojmë këtu ka dy s dhe automatikisht do të thonë kemi thënë që kur ka dy bashkëtitullore, tanura që vjen para tyre do të lexohet shkurtazi, pra kyss. Kyss është tema e fjalës apo foljes küssen. Dhe shpjegimi, dëgjoj, gjermanisht do të lexohet kështu. Mit dem Mund Z, B, den Mund eines anderen Menschen berühren, weil man ihn oder sie sehr mag. Tere sot, mit dem Mund me goj, pra mund, është një emër, pikërisht goja. Kujdes, mund, në kraun tjetër është hëna. Dhe mund, pra, që të dy këto emra janë të gjinis mashkullore dhe mund edhe mund. Dhe mund është një emër i gjinis mashkullore dhe shumë si i ti bëhet duke marë uja umlaut, pra me y bëhet my dhe merë dhe një erë në shumës myndë. Dhe mundi myndë. Pra mit dhe mund me gojë. Kemi thënë që mit është një parafjalë që e bën emrin që vjen pas saj të rasës dhanore, gjithmonë pra është një parafjalë që merr rasën dhanore. Dhe cet b është shkurtimi zum Beispiel, që do thotë për shembull. Den Mund, këtu pra është rasa kallëzore, den Mund gojen, gojen eines anderen Menschen. Këtu realisht jemi me numrin 1-s. Ku e kuptojmë se jemi me numrin 1-s? E kuptojmë tek fakti që këtu nyja e pashquar ka marrë domethënë në rasën gjinore dhe rasa gjinore tek nyja e pashquar duket tek prania e s-s në fundin e saj. Kurse në emrat e numrit shumës nuk merr domethënë në rasën gjinore asnjëherë, le njëherë që nuk ka në emrat e numrit shumës nyje të pashquar, por nuk marrin as nyje të shquara nuk marrin s. Por në rasën gjinore do të marrë dea nyja e shquar, kurse nyja e bashkuar thamë që nuk kanë emrat e numrit shumës. Prandaj këtu e kuptojmë automatikisht se jemi me një emër të numrit njëjës. Por pse ka marrë n në fund? Sepse siç do ta shikojmë në fakt kur të thellohemi në nivelet e studimit të gjuhës gjermane, sikurse në gjuhën shqipe ka edhe lakime të çrregullta të emrave edhe në gjuhën gjermane. Për shembull, emri Mensch vetëm në rasën emrore qëndron si emër, do të thonë pa marr asnjë mbaresë, kurse në tre rastet e tjera do të marr mbaresën n. Pra do të themi der Mensch, ama më vonë do të themi den Menschen dhe pastaj në rastin dhanore dem Menschen dhe në rastin gjinore des Menschen. Dhe kjo vlen pastaj edhe për numrin, le të themi për trajtën e pashquar. Pra, kjo është thjesht për të pasur një ide që kemi thënë pra që në rastin e lakimit të emrave është e vërtet që barrën më të madhe të lakimit do të mbajnë nyja, qofta jo shquar apo e pashquar, por herëherë janë edhe vetë emrat të cilët do të lakohen dhe do të marrin mbaresa, dhe në përgjithësi këto mbaresa janë të rregullta, por ka edhe raste të çrregullta, pra sikurse rasti i emrit Mensch. Kujdes pra, emri Mensch shikojmë që është i çrregullt, do të marrë mbaresën n në numër njëjës në të tre rasat e tjera përveç emrorës. Pra thot këtu dem mund eines anderen Menschen. Pra mit dem Mund me goj, zum Beispiel, për shembull, dem mund eines anderen Menschen, Menschen me shtë fort, kujdes, gojen e një njeriu tjetër berryrën, ta prekësh, berryrën do të thot ta prekësh. Weil man in weil do thot sepse ose nga që man personi in atë in pra është rasa kallëzore për për emrin vetor ea ea në rasën kallëzore bën in ea in dhe pastaj në dhanore im
me më në fund, pra në kalzore in, sikurse tek nyja është quar den, pra merr në, dhe në dhënore in, sikurse nyja është quar dem, pra merr më në dhënore. Dhe thot weil man in, sepse personi atë, pra atë person të cilin si thënë e prek me gojën e tij, në gojën e këtij personi tjetër, oder sie, atë ose pra atë është, e kemi fjalën në gjinin maskullore, ose atë ne në shqip në fakt e kemi për të dy gjinit edhe për femërorin, kurse këtu ose atë për gjinin femërore, pra atë ose atë, atë të gjinis maskullore, pra ose atë të gjinis femërore, zeje mag, e pëlqen shumë, e pëlqen shumë. Pra kjo është folja zish kysën, është në mënyrën vetvetore, pra puthet, puthet ai, puthet. Kalojmë tek memorizimi radhës, shpresojmë që të mos gjatemi kaq shumë në memorizimet e tjera. Thot në gjermanisht zeitlich flexibel. Zeitlich flexibel. Fjala flexibel e kemi hasur edhe në gjuhën shqipe. Është ndaj folje, pra flexibel që ka le të themi kohë të lirë, zeitlich flexibel ka kohë të lirë. Dhe shpjegimi është ky, e dëgjojmë në gjermanisht. So, dass man Zeit hat und seine Pläne ändern kann, wenn es nötig ist. Pra thot so, kështu, do të thot, pra me kuptimin këtu vjen do të thot, zeitlich flexibel so, pra ose do të thot, dass që man personi Zeit hat ka kohë und seine Pläne, dhe planet e tij ändern kann, mund t'i ndryshoj planet, wenn es nötig ist. Wenn nëse es kjo pra nötig ist, është e nevojshme. Pra edhe një herë, pra ky është kuptimi zeitlich flexibel. Pra që personi ka kohë dhe planet e tij mund të ndryshojë kur është e nevojshme. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Kemi këtu këtë emër e dëgjoj. Studienjahr. E. Pra kemi thënë këtu kujdes, pra jemi me një trajt të re të formës se si do ta paraqesim le të themi fjalën e re. Pjesa e parë është e qartë, pra këtu për më tepër do t'i paraqesim edhe pa nyjet, le të themi e gjinisë përkatëse, me qëllim që të provojmë sa më tepër memorin ton. Në fakt si shikohet sipër, ky emër, ja, pra është emër rrënjësor i këtij emri përbër, është një emër i gjinisë asnjëse dhe automatikisht kemi thënë ky emër, emri rrënjësor dikton edhe emrin e ose të themi mirë gjininë e emrit të përbër në tërsi. Pra das Studienjahr, pra vit studimor, ose të themi ne quajmë dyshe vit akademik. Dhe shikojmë se si minusi këtu na tregon se komplet emri më parshëm do të vi, por kë rasti shtes do të vi edhe eja për shumësin. Pra ky është shumësi. Pra Studienjahr edhe do të vi përveç komplet këtij emri të më parshëm që nuk kuptohet me këtë viz, do të vi edhe një e shtesë njëjësit. Pra, do të bëtë shumë si di studien, jahë, di studien, jahë. Atëherë, shpjegimi më si për thotë, e së pari, n punkt, që do të thotë është një emër i gjinis asnjanse, dhe më paso di zeit von einem Jahr an den Universität. Do të koha e një viti, pra prej një viti, le temi, unë përkëtet edhe prej një viti, an der Universität, në universitet. Pra një vit i plot universitar ose një vit i plot që të tham ndryshe shkollor, akademik e kështu me radhë. Kalojmë tek memorizimi i radhës. E dëgjoj. Arbeitslosengeld. Arbeitslosengeld. Ta shikojmë shpjegimin, pra n punkt do thot një emër gjinis astjanse. Emri rrënjësor geld është një emër gjinis astjanse, do thot para. Dhe vjen thot gjithmonë në numrin njëjës ky emër Arbeitslosengeld, do të vi gjithmonë në njëjës. Dhe çfarë është shpjegimi i këtij emri? Thot das Geld, do të thonë paraja, das man vom Staat bekommt. Pra këtu das man kuptojmë që kemi thënë gjithmonë kur vjen pas një emri, një presje, presim pas ti me njëherë ardhjen e një primlidhor, që në gjuhën gjermane vjen në trajtën e një nyje shquese. Pra das Geld, paraja, das që apo e cila, man personi, vom Staat bekommt të cilën, pra i bie këtu automatikisht i bie që është një kundrinor i drejtë, pra në rasën kallëzore das bekommt të cilën personi e merr nga vom Staat, nga shteti.
Tu pra realisht shtat është pikërisht ashtu edhe siç tingëllon në shqip shtat, pra shumë i afërt me shtetin. Kujdes nga kemi shtat me dt dhe kemi shtat. Ktu realisht kujdes pra lexohet aja gjatë. Shtat, po? Shtat. Kurse shtat di shtat është qyteti dhe shtat është një tjetër emër. Dhe është pikërisht emri i gjinis maskullore dhe shtat, që nuk kupton shtetin ose qeverin. Pra, dhe do t'a bëjë shumë si duke marrë një N, di shtatën. Kujdes me këto dy emra. Edhe njëherë, di shtat, di shtetë. Dhe dhe shtat, di shtatën. Pra, kjo është ajo çfarë kuptohet, ose nuk kuptohet me këtë emërtim. Apo me këtë fjalë të re, Arbeitslosengeld, pra parat që personi merr nga shteti. Tu në fakt ka vimësi, wenn man arbeitslos ist, kur personi është i papunë. Pra ky quhet Arbeitslosengeld, para të papunësisë. Pra një shumë parash që shteti ja jep personave të papunë. Do të thënë me kuptimin që në rastin kur ata do të thënë regjistrohen në zyrat përkatëse të punësimit, përkundrejt rregullave të caktuara, përfitojnë këtë lloj të themi ndihme, që quhet paratë e papunësisë. Kalojmë tek memorizimi i radhës e dëgjojmë. Fortschritt i. Pra kemi këtë emër tjetër Fortschritt dhe shikojmë që është një emër i numrit, në fakt në numrin njëjës është këtu Fortschritt. Dhe është i gjinis maskullore. Dhe shikojmë që e bën shumësin duke marrë thjesht një e. Pra njësi me një e Fortschritte. Fortschritte. Testu ia do të lexohet shkurt sepse ndiqet nga dy e siç e shikojmë Fortschritt. Dhe shikojmë se për çfarë bëhet fjalë hier, pra do të thotë që ka disa kuptime, por kuptimi në këtë rast është die Tatsache. Tatsache do të thotë fakt, do të thotë rrethan. Po ne mund ta përkthejmë edhe fakti, i Tatsache, das, këtu shikojmë që është disa nënë ndice das që, pra fakti që man personi zum Beispiel, për shembull, eine Sprache, një gjuhë, immer besser, gjithmonë më mirë sprechen kann, mund ta flas, pra mund ta flas gjithmonë më mirë. Pa, kjo është Fortschritt. Fortschritt, pra do të thotë përparim, do të thotë përparim, hapa përpara, apo ndryshe me në gjuhën shqipe do të themi përparim apo progres. Dhe është pra një emër i gjinis maskullore, Schritt, sepse emri rrënësor është i tillë. Dhe do ta bëj shumë si thjesht duke marrë një e shtesë njësit, tipik për varsën e memorisë që e kemi cekur për këtë rast. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Etwas jemanden ignorieren, jemi me këtë folje, folja ignorieren, edhe gjë. Etwas jemanden ignorieren. Ignorieren duket qartë, domethënë që përkon me foljen e shqipes ignoron. Ignoron. Dhe shikojmë që sikurse në gjuhën shqipe ignoron dikë, pra merr një kundrinor të drejtë, pra një veprimi bie mbi një send ose mbi një person dhe e bën atë të rastës kallëzore. Pra ignorieren do të marr rast kallëzore, marr kundërshtim të rastës kallëzore. Dhe shikojmë se si e ka shpjeguar këtë memorizim, thot zotun, pra që do thot zotun, kështu bëhet, als ob etwas jemand nicht da ist. Sikur, pra als këtu do të thotë sikur, ob, nëse, etwas, jemand, nicht da ist. Dikush, apo diçka të mos jetë atje. Pra kshu bën, me kuptimin ignoron, çdo të thotë ignoron, bën ashtu që als, sikur, ob, sikur që, ose sikur, si të, als, ob, do të apërkthejmë si të, etwas, jemand, diçka, apo dikush të mos jetë aty. Pra ky është kuptimi i fjalës ignoron, pra bën sikur nuk e sheh diçka apo dikë. Kalojmë tek memorizimi tjetër. Jemi me këtë emër Prüfung, Prüfungen. Prüfung N.
Pra, kjo viza, si shtam, do thot që mbetet i pandryshueshëm versioni i njësit, por në shumës do të marrë një N shtes njësit. Dhe këtu në fakt kemi një emër të tipit emërzimit foljor, pra kemi temën e foljes prüfen, që ka marrë pra vështesën ung, dhe kemi thënë që regullin në këtë rast në thot që kemi të bëjmë me një emër të gjinisë femërore, që do të avë shumësin duke marrë E në shtes njësit. Shikojmë që ky emër pra është gjinisë femërore dhe këtu është cekur me fëm, dhe shikojmë se si është sqaruar, thot dea test, pra testi, den man, shikojmë këtu është për emër lidhor, den i cili, pra testi i cili, apo që, man personi, cum baj shpil, për shemull, in dea shule, në shkollë, o dhe in dea universitet, hat, e ka në shkollë ose në universitet, pra testi. Ky është provimi ose testi që e ka personi ose nxënësi në shkollë, pra nxënësi nivelit të le të themi poshtë universitar apo ai i nivelit universitar. Kalojmë tek memorizimi i radhës. E dëgjojmë. Beschäftigte N. Pra jemi këtu me një emër i cili në fakt është një emër i përftuar nga mbi emrat. Dhe kjo ndodh me emrat e përftuar nga mbi emrat. Mbarojnë, domethënë, ashtu sikurse mbi emra, sikurse lakohen mbi emrat, lakohen edhe këto emra. Pra do vinë rastin emrore me e, beschäftigt. Dhe do të marrë në shumës, do të marrë minusi, këtu tregon që do të mbetet varianti i njësit dhe do të marrë një në shtesë njësit në numrin shumës. Dhe shikojmë këtu që ky emër do të na vijë në këtë version edhe në maskullor, por do të na vijë edhe në femërore. Por pastaj do të kemi parasysh tek lakimi, domethënë që do të ndryshojë. Dhe sqarohet konkretisht në lidhje me këtë emër, sqarimi që vjen në gjermanisht është jemand, pra dikush, der, i cili, që pra, zum Beispiel, për shembull, in einer Firma arbeitet. Punon në një firmë. Pra ky është beschäftigt, është i punësuar, pa beschäftigt do të thotë beschäftigt i punësuar apo i zënë me punë, i zënë me punë. Pra është një person i punësuar. Siç është sqaruar edhe më sipër, pra dikush që për shembull punon në një firmë. Do të kalojmë tek memorizimi i radhës. Dhe dëgjojmë. Etwas akzeptieren. Akzeptieren, akzeptieren do të thotë akceptoj, që përdoret domethënë në trajtën e emrave të vazhduar, ama do të thotë fjalë për fjalë në shqip po ta përkthejmë është pranoj. Akceptieren është një emër që mbaron me iren, iren, sikurse emrat e ngjashëm me të, pra, të cilët realisht e veçanta e këtyre emrave është për gjithë temën e tyre do të veprohet njëjtë si për çdo folje tjetër, në fakt jemi me një folje, akceptieren, folja akceptieren. Për të gjithur temën e kësaj folje do të veprohet njëjtë si me folje të tjera, do të lihet jashtë mbaresa n dhe kemi pikërisht akceptier. E veçanta e këtyre foljeve është janë folje të rregullta në fakt, por pjesori e tyre do të bëhet thjesht duke shtuar një t dhe nuk do të marr pjesën ng, pra do të thuhet akceptiert, akceptiert. Hat akceptiert, ka pranuar. Dhe shikojmë shpjegimin që vjen për këtë folje, thotë zu etwas ja sagen, pra zu etwas. Për diçka ja sagen, të thot po, pra ti thot po diçkaje, etwas so annehmen wie es ist. Ta marr diçka siç është ajo. Pra këto janë kuptimet e kësaj shprehje etwas akzeptieren, të pranoj diçka. Pra e para ti thot po diçkaje ose ta marr diçka siç është ajo. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Dëgjojmë. Zweisprachig. Zweisprachig. Kujdes pra C-ja kemi thënë pas zanorës A, O dhe U do të dohet H dhe G-ja pasaj në fundin e fjalës këtu në këtë rast tek IG, pra tek pra vështesa IG përbën në këtë rast një lloj mbi emri. Na shtuaj edhe ndaj folje, varësisht se çfarë spikat, nëse spikat karakteristikat të foljes është ndaj folje, nëse spikat karakteristikat një emri është mbi emër, mund të zot g-ja edhe g, por mund të zot edhe sh. Pra, mund të themi edhe zweisprachig, por edhe zweisprachig. Atëherë, çfarë është kjo? Thot hier këtu, so,
Është till që zo, pra, është till që das që jemand dikush zwei Muttersprachen hat. Ka dy gjuhë anëtare. Pra i flet dy gjuhë perfekt, pra. Le të themi ka dy prindër, të cilët kanë gjuhë të ndryshme ose njëri ka një gjuhë dhe tjetri një gjuhë, ose që të dy prindrit njëri prej tyre i flet të dy gjuhët dhe i ka trashëguar edhe tek fëmia e tij të dy gjuhët e kështu me radhë. Pra thot ka dy gjuhë anëtare, i flet perfekt, pra dy gjuhë i ka gjuhë anëtare. So das jemand dhe një tjetër variant pra i kësaj fjalet zweisprachig është so ashtu që das jemand seit der Kindheit personi seit qysh der Kindheit qysh nga mirë ja shikojmë para fjalës seit merr rasën dhanore. Dhe kjo është çështja me Kindheit. Kindheit është familjeshtja emër i gjinisë femërore. Në përgjithësi emrat që mbarojnë me këtë prapashtes Heit janë të gjinisë femërore dhe marrin e bën shumësin duke marr en Kindheiten. Dhe shikojmë se si dhanorja e emrave të gjinisë femërore në tajtën e shquar merr një ende seit der Kindheit zwei Sprachen sprich. Flet që nga fëmiria dy gjuhë. Pra, ky quhet dy gjuhësh. Me sa di unë, kur është dy gjuhë, si për quhet poliglot, është një tjetër term që përdoret. Por, në fjalë për fjalë, do ta përkthejmë zweisprachig, dy gjuhësh. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Fakti kemi konsumuar të gjithë këto memorizime dhe tani jemi në momenti kur do ti, le të themi, do t'i memorizojmë, do të mundohemi t'i memorizojmë këto memorizime që u cekën. Atëherë, e para, das Geld, das man vom Staat bekommt, wenn man arbeitslos ist, thamë quhet arbeitslosen Geld. Do të kalojmë tek memorizimi radhës. Der Test, den man zum Beispiel in der Schule oder in der Universität hat, pra, thamë që quhet pikërisht kylloj testi prüfung dhe shumë si do ta bëj duke marrë një N. Kalojmë tek memorizimi radhës. So dass man Zeit hat und seine Pläne ändern kann, wenn es nötig ist. Pra, ashtu që personi ka kohë ti ndryshoj planin e ti, mund ti ndryshoj planin e ti, kur është e nevojshme, e thamë që në këtë rast quhet zeitlich flexibel. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Hier die Tatsache, dass man zum Beispiel eine Sprache immer besser sprechen kann, da thamë quhet progressiv, fortschritt, emri i gjinisë maskullore dhe emër e në shumës shtesë njësit. Kalojmë tek memorizimi tjetër. Hier so, dass jemand zwei Muttersprachen hat, ose so, dass jemand seit der Kindheit zwei Sprachen spricht. Pra, që është zwei sprachisch. Ja, ku jemi konkretisht e kërkojmë. Zwei sprachisch. Ja, ku është zwei sprachisch. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Mit dem Mund, zum Beispiel den Mund eines anderen Menschen berühren, weil man ihn oder sie sehr mag. Ist der Folie sich küssen, pra, që për këtë në gjuhë shqipe, puthet, ajo. Kalojmë tek memorizimi i radhës, zu etwas ja sagen, etwas so annehmen, wie es ist. Pra, thamë këtu etwas akzeptieren, kjo ishte edhe fjala. Kalojmë tek memorizimi i radhës, so tun, ashtu bën, als ob thamë sitë, und da përkëtejmë sitë, etwas jemand nicht da ist, sitë mos jetë diçka apo dikush aty. Thamë në këtë rast do të themi etwas oder jemanden ignorieren, ja pra është pikërisht kjo këtu. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Jemand, der zum Beispiel in einer Firma arbeitet, pra thamë që quhet beschäftigte dhe merr një në shtesë njësit në shumës beschäftigten. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Die Zeit von einem Jahr an der Universität, pra ishte pikërisht
Studien Jahre në shumës menge e shtes njësit. Studien Jahre. Për kaluar tek trajta tjetër e memorizimit. Pra, jemën dhe zum Beispiel in eine Firma arbeitet, pra B. Des do të marë realisht e këtu në fillim dhe pastaj shef dikt. Dhe një e, pastaj do të marë minusin këtu dhe do të marë një në. Pra, beshef dikt dhe në shumës beshef dikt. Kalojmë tek memorizimi radhës. Zotun als ob etwas jemand nicht da ist. Ashtu bën si të mos jetë diçka apo dikush aty. Pra tham etwas apo jemanden ignorieren. Kalojmë tek memorizimi radhës. Das Geld, das man vom Staat bekommt, wenn man arbeitslos ist. Pra tham quhet Arbeitslosgeld. Dhe në fakt do të vi në shumës arbeitslosen në fakt do të hiqet e në rektu arbeitslosgeld. Pra një emër gjinis asnjanca arbeitslosengeld do të vi vetëm në njëjë si që është e sqaruar. Kalojmë tek memorizimi radhës. Është pikërisht folja mit dem Mund, zum Beispiel den Mund eines anderen Menschen berühre, weil man ihn oder sie sehr mag. Ishte pikërisht sich küssen. Pra, puthe. Kalojmë tek memorizimi radhës. Die Zeit von einem Jahr an der Universität, tham, Studienjahr, tham, do të marë një e, do të marrë një e në shumës studien jahre. Një e mërë i gjinisë asnjase. Kalojmë tek memorizimi radhës. Der Test, den man zum Beispiel in der Schule oder in der Universität hat, dann Prüfung, dhe thamë në shumës, do të marrë një e në shtes njësi. Prüfungen, një e mërë i gjinisë femërore. Kalojmë tek memorizimi radhës. Hier die Tatsache, dass man zum Beispiel eine Sprache immer besser sprechen kann. Pra ist der Fortschritt. Dhe thamë që në shumë zëtë marrë një e shtes njësit, një emër i gjinisë maskullore. Kalojmë tek memorizimi radhës. So, dass man Zeit hat und seine Pläne ändern kann, wenn es nötig ist. Pra thamë, zeitlich flexibel. Shikojmë këtu x-i do të lexohet x flex flex x në këtë rast flexibel. Kalojmë tek memorizimi radhës. Zu etwas ja sagen, diçka e ti thot po, e përkthejmë në shqip, ose për diçka të thot po, ose etwas so annehmen wie es ist, ta marr diçka ashtu siç është. Pra tham në etwas akzeptieren. A do të shkruhet kujdes zëja dhe do të cëktu akzeptieren. Pra vetëm zëja do të bëjmë kujdes do të lexohet cë akzeptieren. Dhe së fundi, hier, so, dass jemand zwei Muttersprachen hat, pra do thot, zwei sprachig. Dhe kemi rritur kështu shikues interuar në fundin e kësaj trajtese, do të mjaftohemi domethënë me këto çfarë bëm deri më tani për të fiksuar këto memorizime. Shpresojmë që të ketë shërbyer dhe të keni përfituar. Dhe në fund do t'ju përshëndesim. Ju takojmë herën tjetër bisedën me Mal.